Surja El Fatir, Mekase, 45 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Lavdërimi qoftë për Allahun, krijuesin e qiejve dhe tokës, i cili i ka bërë engjëjt të dërguar me nga 2, 3 dhe 4 krah. Ai shton në krijim çfarë të dojë. Allahu me të vërtet është i pushtetshëm për çdo gjë. Begatit që Allahu u ajep njerëzve nga mëshira e tij, nuk mund t'i pengoj askush, ndërsa atë që ai e pengon, askush nuk mund t'a jap veç ti. Ai është i plot fuqishmi dhe i urti. O njerëz, kujtoni dhuntin e Allahut për ju. A ka ndonjë krijues veç Allahut, i cili ju furnizon nga qielli dhe toka? S'ka zot tjetër të vërtet përveç ti. Atëherë, si po largoheni ju? Nëse ata të quajnë ty gënjeshtar, edhe para teje të dërguar të tjerë i kanë quajtur gënjeshtar, tek Allahu kthehen të gjitha punët. O njerëz, padyshim, premtimi i Allahut, dita e gjykimit, është i vërtet. Prandaj, të mos ju mashtroj kursesi jeta e kësaj bote, dhe të mos ju mashtroj djalli për Allahun. Me të vërtet, djalli është armik për ju. Andaj vështrojeni si armik. Ai vetëm i josh i thtarët e vet që të bëhen shok të zjarrit të përflakur. Për ata që nuk besojnë, ka dënim të rënd. Kurse për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ka falje dhe shpërblim të madh. A është ai që veprat e veta të këqija i duken të mira, si ai që është i udhëzuar në rrugën e drejtë? Me të vërtetë, Allahu shpije në humbje këtë dojë dhe udhëzon në rrugë të drejtë këtë dojë. Ti mos e shqetëso veten deri në shkatërrim për humbjen e tyre. Allahu është vërtet i gjithdijshëm për atë që bëjnë ata. Allahu është ai që i dërgon erërat, të cilat lëvizin ret. Ne i drejtojmë ato në viset e vdekura, e nëpërmjet tyre gjallërojmë tokën pasi ka qenë shkret. Kështu do të jetë edhe ringjallja. Kush dëshiron lavdi e pushtet, ta di se e gjithë lavdia e pushteti i takojnë Allahut. Tek ai ngjiten fjalët e bukura, ndërsa veprën e mirë ai e ngre vetë. Sa i përket atyre që kurdisin të këqija, ata do të kenë dënim të rënd dhe dredhitë e tyre do të dështojnë. Allahu ju ka krijuar së pari prej dheut, Ademin. Pastaj pasardhësit e ti i ka krijuar nga pika e farës dhe më në fund ju ka bërë çifte. Dhe as një femër nuk mbetet shtatëzën e as nuk lind pa dijenin e ti. Jeta e askujt nuk zgjatet e as nuk shkurtohet pa qenë e shënuar në libër. Me të vërtet, kjo për Allahun është e lehtë. Edhe dy detet, llojet e ujit, nuk janë të njëjta. Njëri është i ëmbël e i këndshëm dhe uji i pihet me shije, kurse tjetri është i njelmët dhe i hidhët. Ju ushqeheni me mish të njom prej të dyve dhe prej tyre nxirrni stolit që mbani. Shikoni anijet si çajnë ujin, ndërsa ju lundroni me to për të kërkuar nga dhuntit e ti. Ndoshta ju bëheni falenderues. Ai e bën natën të kaloj në ditë dhe ditën të kaloj në natë. Ai i ka nënshtruar diellin dhe hënën, kështu që secili lëviz për një kohë të caktuar. Ky është Allahu, Zoti juaj. Pushteti është i tij. Kurse ata që ju i adhuroni krahas tij, nuk zotërojnë as sa cipa e bërthamës së hurmës.
Nëse ju u luteni atyre, ata nuk e dëgjojnë lutjen tuaj, por edhe si kur ta dëgjonin, nuk do t'ju përgjigjeshin. Në ditën e kiametit, ata do t'a mohojnë adhurimin që u bënit atyre. Askush nuk mund të të njoftoj ty, o Muhammed, ashtu si ai që është i gjithdijshëm. O njerëz, ju jeni të varfër e nevojtar për Allahun, kurse Allahu s'ka nevoj për asgjë dhe është i denjë për çdo lavd. Nëse do, ai ju zhduk dhe sjell krijesa të reja. Kjo gjë nuk është e vështirë për Allahun. Asnjë shpirt i ngarkuar nuk do të mbart barrën e tjetrit. Nëse i ngarkuar i rënd thret dikë që t'ia mbart, nuk do t'i merret asgjë nga barra, edhe sikur të jeti afërt. Në të vërtetë, ti paralajmëron vetëm ata që i friksohen Zotit të tyre në fshehtësi dhe që falin namazin. Kush e pastron veten nga gjunahet, në të vërtet e ka për dobin e vet. Ndërsa kthimi është tek Allahu. Nuk janë kurse si njësoj i verbri dhe ai që she, as errësira dhe drita, as freskia e hijes dhe vapa. Po ashtu, nuk janë kur të barabart të gjallët dhe të vdekurit. Allahu bën të dëgjoj këtë doj vetë, kurse ti, Muhammed, nuk mund të bësh të dëgjojnë ata që janë në varre. Ti je vetëm paralajmërues. Ne të kemi dërguar ty me të vërtetën, për të sjell lajme të mira dhe për të paralajmëruar. Nuk ka pasur asnjë popull që të mos i ketë ardhur paralajmërues. Nëse ata të quajnë ty gënjeshtar, dije se edhe para ardhësit e këtyre i kanë përgënjeshtruar të dërguarit e tyre që u sollën prova të qarta, shkrime dhe një libër ndriçues. Pastaj unë i dënova mohuesit. E sa i tmerrshëm ka qenë dënimi im. Vallë, a nuk e sheh ti se si Allahu e lëshon ujin prej qiellit dhe nëpërmjet tij krijon fruta llojesh e ngjyrash të ndryshme? Nëpër male gjenden shtigje të bardha dhe të kuqe, ngjyrash të ndryshme dhe krejtësisht të zeza. Njerëzit, kafshët dhe bagëtit janë llojesh të ndryshme gjithashtu. Në të vërtetë, nga robërit e tij Allahut i frikësohen vetëm dietarët, që e dinë se Allahu është vërtet i plotfuqishëm dhe falës. Pa dyshim, ata që lexojnë librin e Allahut, falin namazin dhe japin fshehtazi apo haptazi nga ajo që u kemi dhënë ne, mund të shpresojnë në një fitim që nuk do të humbas. Allahu do t'u aplotsoj atyre shpërblimin dhe do t'u ashtoj nga dhuntit e ti. Me të vërtet, ai është falës dhe falenderues. Ajo që ta kemi shpallur ty në libër është e vërteta, e cila konfirmon atë që është shpallur para ti. Sigurisht që Allahu i njeh dhe i sheh mirë robërit e vet. Pastaj ne u dhamë librin robërve tanë të zgjedhur nga ndjekësit e Muhamedit alejselam. Disa prej tyre i bëjnë dëm vetes duke bërë vepra të ndaluara. Disa janë në rrugë të mesme, duke kryer detyrimet dhe duke shmangur të ndaluarat, ndërsa disa, me lejen e Allahut, shkojnë përpara me të mira, për te i detyrimeve. Kjo është dhuntia e madhe. Ata do të hyjnë në kopshtet e Adnit, të stolisur me byzylyk ari e margaritar, dhe veshja e tyre do të jetë prej mëndafshi. Pastaj do të thonë: lavdi Allahut, i cili e ka larguar hidhërimin nga ne. Vërtet Zoti ynë është falës dhe falenderues. Është ai që me mirësinë e tij na ka pranuar në shtëpinë e banimit të përhershëm, në të cilën nuk do të lodhemi e nuk do të raskapitemi. Për jo besimtarët është përgatitur zjarri i xhehenemit, ku ata nuk do të vdesin
dhe as që do t'u lehtësohet dënimi. Ja, kështu ne do t'i dënojmë mos mirë njohësit. Atje, ata do të thrasin: O Zoti ynë, nxirrna se do të bëjmë vepra të mira e jo nga ato që kemi bërë. Atyre do t'u thuhet: Vall, a nuk ju azgjatëm jetën aq sa të mund të mendohej ai që donte të kujtonte Allahun, madje juve ju erdhi edhe paralajmëruesi. Andaj, shijoni dënimin. Për keqbërësit nuk ka kurfar ndihmësi. Vërtet, Allahu e njeh të fshehtën e qijeve e të tokës dhe e di mirë çka në zemrat e njerëzve. Është ai që ju ka bërë trashëgimtar në tokë. Kush nuk beson, do të mbaj barrën e mohimit të vetë. Mos besimi ushton jo besimtarëve vetëm urrejtje para Zotit të tyre. Mos besimi u sjell atyre vetëm humbje. Thuaju: Vërini re idhujt që ju i adhuroni krahas Allahut. Më tregoni çfarë kanë krijuar ata në tokë. A kanë marrë gjë pjesë në krijimin e qijeve? Apo ne u kemi dhënë idhujtarve një libër ku kanë prova për idhujtarinë që bëjnë? Nuk është kështu, por keqbërësit i premtoj njëri tjetrit vetëm mashtrime. Me të vërtet, Allahu mban ekuilibrin e qijeve dhe të tokës që të mos shkatërohen. Kur ato nisin të shkatërohen, askush nuk mund t'i mbrojë pos ti. Me të vërtet, ai është i butë dhe falës i gjunaheve. Ata, paganët e Mekës, janë betuar solemnisht për Allahun që nëse u vjen ndonjë profet paralajmërues, ata do të ndjekin udhëzimin e tij më shpejt se çdo popull tjetër. Por kur u erdhi paralajmëruesi, kjo vetëm u ashtoi largimin prej rrugës së drejtë. Ata u sollën me mendje madhësi në tokë dhe me dredhi të shëmtuara, të cilat godasin vetëm atë që i bën. Vallë, a presin ata diçka tjetër veç asaj që ka goditur të mëparshmit? Vërtet, ti nuk mund të gjesh ndryshim ose shndrim në ligjet e Allahut. Vallë, a nuk kanë udhëtuar ata në për botë për të parë si ka qenë përfundimi i të mëparshmëve, të cilët kanë qenë më të fortë se këta? Allahut nuk mund t'i shpëtoj asgjë, as në qijej, as në tokë. Ai është vërtet i gjithdijshëm dhe i fuqishëm për çdo gjë. Sikur Allahu t'i dënonte njerëzit sipas veprave që bëjnë, nuk do të mbetej në sipërfaqen e tokës asgjë e gjallë, por ai i shtyn ata deri në afatin e caktuar, dhe kur t'u vi afati i tyre, ata do t'a dinë se Allahu i mbikëqyr mirë robërit e vet.